Kalimi në ndërtesa me zero emetime në lagjet postkomuniste ofron përfitime të konsiderueshme socioekonomike dhe mjedisore, duke përfshirë ulje të konsiderueshme të konsumit të energjisë, emetime të gazrave serë dhe përmirësime në cilësinë e ajrit. Gjetjet e rastit studimor të ndërmarrë në Shqipëri u bën me dije gjatë eventit përmbyllës të projektit Green Force të Horizon 2020 i Bashkimit Evropian, i zbatuar nga Koplan dhe partner evropian. Qëllimi i tij ishte forcimi i ekselencës kërkimore dhe kapaciteteve institucionale në rajonin e Ballkanit Perëndimor në drejtim të tranzicionit të gjelbër. Për 3 vite, projekti Green Force ka trajtuar një sfidë kritike, ndërtimin e ekselencës kërkimore për të mbështetur një tranzicion të gjelbër me drejtësi në Ballkanin Perëndimor. Duke ardhur nga një periudhë gjatë tranzicioni politik dhe socioekonomik, ne dimë se ky tranzicion nuk do të jetë i lehtë dhe se barrat mund të bien në mënyrë disproporcionale mbi të pambrojturit. Ndaj ne bëm kërkime, bashkëpunuam përtej kufive dhe disiplinave dhe punuam për ta bërë kompleksitetin e tranzicionit të gjelbër të kuptueshëm dhe të zbatueshëm për të gjithë. Ndërkaq, përfaqësuesit e delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri u ndalën te sfidat që ka vendi ynë në drejtim të kapitullit 27, që përfshin mjedisin dhe ndryshimet klimatike. Kapitulli 27 mbi mjedisin është me të vërtet një nga kapitujt më sfidues ku Shqipëria do të duhet të investojë shumë fonde për të përmirësuar qëndrueshmërinë, por shpresojmë që idetë si Green Force dhe qarkullimi i përvojave dhe burimeve midis rajonit dhe midis pjesëve të tjera të Europës, universiteteve, akademisë dhe industrisë të jetë rrugë për të ecur në mënyrë që mjedisi të mos shihet si një pengesë, por si një mundësi për të përmirësuar konkurrueshmërinë dhe për të ruajtur kapitalin natyror. Sipas Ferreros, Horizon është një nga ato pjesë që quhet integrimi përshpejtuar, ku Shqipëria tashmë po përfiton nga antarësimi që para antarësimit. Shqipëria është antar e Horizon që nga viti 2022 dhe ka përfituar me disa projekte inovacioni dhe kërkimi.